Historiani britanik Noel Malcolm, Kosova dhe historiografia sërbe do t'jetë tema për cilën do të flasim këtë javë në emisionin Voyage. Se libri Noel Malcolm, Kosova një histori e shkurtër, vlerësohet si libri më i miri shkruar ndonjëherë për historinë e Kosovës. A ka ndryshuar ky libër perceptimin për Kosovën në botën perëndimore? Si e zhvesh propagandën sërbe për betejën e Kosovës, historiani britanik Malcolm? Çfarë shpjegimi ka dhënë Noel Malcolm kur është pyetur se a është Kosova zemër e Serbisë? Diskutim me tre historianët, Bejtullah Destani, Col Mehmeti dhe Durim Abdullahu. Mos harroni të djelen në orën 25, takohemi në Radio Televizionin e Kosovës.